Në Bruxelles vazhdoi sot procesi i dialogut Kosov-Serbi në nivel ekspertësh në ditën e dytë agjendës që ndërmjetëson Bashkimi Evropian. Sot delegacionet kanë zhvilluar takim të përbashkët me përfaqësuesin e Bllokut Evropian për dialogun Miroslav Lajçak, edhe pse një ditë më parë palët nuk arritën dakordësim as për rendin e ditës, e jo më për çështjet që i ndajnë. Sot përpjekja vazhdoi. Udhëheqësi i delegacionit të Kosovës, vendos kryeministri Besnik Bislimi, konfirmoi se gjatë këtij muaji nuk do të ketë takim ndërmjet kryeministrit Albin Kurti dhe presidentit Aleksandar Vučić. Nuk ka përparim të mjaftueshëm të prekshëm për të organizuar një takim të udhëheqësve, tha Bislimi, pas përfundimit të takimit me delegacionin serb. Gjatë takimit tre palësh, tema e vetme ka qenë çështja e të pagjeturve. Vučić ka paralajmëruar një fushatë të egër kundër Kosovës duke e mposhtur atë siç u shpreh ai në Interpol dhe UNESCO. Ai nuk e ka ndërmend të heqë dorë nga lobimi për shënjohje të Kosovës. Sedi Rama nuk po na tregon se si mundet projekti i tij Ballkani i hapur ta pengojë këtë fushatë anti-Kosov, ose si do ta përdor pozicionin e saj Shqipëria në favor të Kosovës, si antare jo e përhershme e Këshillit të Sigurimit të OKB-s me mandat 2 vjeçar. Nëse kjo nuk na bëhet e qartë, atëherë bie që pas lobimit serb për çnjohje, është përgjegjëse dhe indiferenca e Sedi Ramës. Nganjëherë indiferenca është më e rrezikshme, sidomos kur ajo vjen si inerci e veprimeve naive që paketohen si gjoja diplomacie matur. Kinse patriotët janë pritje se çka po ndodh në relacionin Tiranë-Beograd në raport me zhvillimet e ardhshme në Kosovë dhe rreth Kosovës. Të fala Sedi Ramës, PS, ajo pak gazetari profesionale që ka mbetur në Kosovë, pse nuk merret me këto dhe tema të ngjashme? Shtatori serb po vjen me fanfare të rrezikshme kishtare. Mbrojtja e dëshmitarve dhe mbështetja e tyre është prioriteti kryesor për gjykatën speciale në Hagë, kështu deklaron administratorja e gjykatës speciale Fidelma Donlon. Kjo e fundit shpjegon edhe procesin e aplikimit të viktimave që pretendojnë se janë dëmtuar direkt nga të akuzuarit në Hagë dhe arsyen e refuzimit të disa prej tyre. Si pasaj, këta persona nuk kanë dhënë dëshmi të mjaftueshme se janë viktima të krimeve të supozuara nga specialja. Në një intervistë televizive gjatë qëndrimit në Kosovë, ajo ka garantuar qytetarët se nuk do të zbulohet identiteti i tyre. Sa i takon të burgosurve në Hagë, ajo tregon se ata kanë mundësi të takohen me njëri tjetrin e të kalojnë kohë bashkë, ndërsa për vizitat të cilat ju mohuan nga pandemia, Donlon thot se tashmë janë kthyer dhe ndodh që një të burgosur ta vizitojnë rreth 30 familjar. Procesi gjyqësor në Hagë ndaj shkrerve të OVL-UÇK-s Hysni Gucati dhe Nasim Haradinaj do të nisë më 7 tetor dhe pritet të përfundojë në fund të dhjetorit. Trupi gjykues ka miratuar sot kërkesën e prokurorisë për të shtuar listës edhe një dëshmitar. Kryetari i trupit gjykues Charles Smith thot se zyra e dhomave të specializuara mund të thras 3 dëshmitar për çështjen. Mbrojtja ka kërkuar që akt akuzat të lexohet tërësisht në publik. Me që gjyqi është publik, prokuroria parashikon 2 deri në 3 seanca hapse me rreth 4 orë materiale audiovizive. Qeveria e Kosovës u mbledh sot ku miratoi 15 projekt ligje e vendime. Kryeministri Kurti e nisi mbledhjen duke i shprehur ngushëllime të gjithë familjarëve të viktimave nga Covid. Pas mbledhjes së qeverisë, ministri i Shëndetësisë Arben Vitia doli në konferencë për shtyp nga ku deklaroi se nuk do të lehtësohet asnjë mas kufizuese në kuadër të pandemisë. Masa do të qëndrojë në fuqi, tha ai, deri në përmirësimin e situatës. Duke folur për procesin e vaksinimit, Vitia tha se gjatë muajit gusht janë administruar mbi 410.000 doza të vaksinës anti-Covid, ndërsa pret që në shtator ky numër të jetë edhe më i lartë. Vitia bëri me dije se në stok janë mbi 600.000 vaksina dhe ftoi të rinj dhe gratë shtatzëna të vaksinohen. Sa i takon dozës së tretë të vaksinës, Vitia tha se për këtë do të pritet fillimi i vitit të ardhshëm. Kultura e mos ndëshkimit të korrupsionit dhe krimeve ekonomike a ka gjasa të shndërohet në aksion opozitar në Kosovë? Kjo pyetje i shkon për shtati, sidomos Ramush Haradinajt, i cili sa herë që i përmendet emri për ndonjë hajni, dallavere apo keq përdorim në kohën sa ishte kryeministër, pa i u dridhur fare qerpiku nga mënga, nxjerr akuza të lloj-llojshme për qeverinë aktuale. Ai nuk po e mohon se sa ishte kryeministër apo partner në bashkëqeverisje, ka pasur hajni e korrupsion, por sapo e merr guximin ti përmbys kauzat, duke i zëvendësuar dallaveret e djeshme me pak kënaqësi dhe sotme ndaj qeverisë aktuale. Cili njeri normal ju beson kauzave të tilla false opozitare? Dhe si mendojnë këta njerëz ta shkarkojnë fajsin nga vetja duke akuzuar të tjerët? Pse këta njerëz janë kaq të sigurt se një ditë drejtësia nuk do të merret edhe me ta dhe do ta kenë të kotë të mbrojnë fytyrën e korrupsionit e hajnisë me ombrellat e shpuara të lavdisë së luftës? Atë ditë që ka përfunduar lufta, në Kosovë ka filluar të rra ora politike e çdo njëri që ka marrë përgjegjësi institucionale. Andaj është e pamoralshme të shurdhohen akuzat për korrupsion me orët e prishura të politikbërjes brenda këtyre 20 viteve. Zhurmuesit që mundohen ta shurdhojnë jehonën publike të luftës kundër korrupsionit, zhvatjes e hajnisë nuk bën të thirren kauzat gjoja opozitare.
sepse një opozite mirëfillë dhe demokratike ose dorëzohet para kauzave të bazuara, ose i vazhdon betejat politike për të bindur popullatën se gjatë mandateve qeverisëse në të kaluarën, nuk janë shitur e stërshitur tokat private e shtetërore me çmime qesharake e marramendse, të cilat më vonë janë shndërruar në autostrada. Kosova është tronditur sot nga një tragjedi në Gjakov, një shtëpi është përfshirë nga flakët në fshatin Ujz, ku kanë humbur jetën dy fëmijë të mitur 10 dhe 13 vjeç, djem xhaxhallarësh mes tyre. Tre familjarë të tjerë kanë pësuar lëndime dhe janë shoqëruar në spital, ku njëri paraqitet në gjendje të rëndë shëndetësore, pikërisht prindi i njërit prej fëmijëve që humbën jetën. Hetimet po vijojnë për zbulimin e shkaqeve të zjarrit, ndërsa deri më tani situata është e paqartë. Një grup intelektualësh malazez kërkojnë ndërheqjen e kryeministrit të Malit të Zi Zdravko Krivokapić dhe zëvendës kryeministrit shqiptar Dritan Abazovic, pas asaj që ndodhi në Mal të Zi të dielën kur u shugurua kreu i Kishës Ortodokse Serbe. Ata kanë shkruar një letër të hapur ku thonë se qeveria malazeze është shërbëtore e presidentit të Serbisë Aleksandr Vučić. Ata i bëjnë thirrje ndërkombëtarëve të mos i mbyllin sytë e të mos heshtin ndaj presionit që po ushtron pushteti ndaj qytetarëve të tij. Kosova është vizituar më shumë këtë vit nga turistët nga Gjermania, Zvicra e madje edhe Shqipëria. Agjencia e Statistikave të Kosovës ka bërë të ditur se Kosova kishte më së shumti vizitor nga këto vende në 3 mujorin e 2 të vitit 2021. Numri i vizitorëve vendas dhe të huaj shkoi në 60.884. Numri më i madh i vizitorëve të huaj u përqendrua në Prishtinë, Prizren dhe Pej. Kosova pretësonte në orën 20:45 minuta kombëtaren e Spanjës në stadiumin Fadil Vokri për ndeshjen e grupit B kualifikues të botrorit 2022. Furia e kuqe do të kërkoj fitore me çdo kusht. Spanjollët do ta mbajnë njërin sy edhe nga Athina, ku Suedia përballet me Greqinë. Spanja ka 10 pikë dhe është në vendin e parë, një më shumë se Suedia e vendit të dytë, por ka zhvilluar dy ndeshje më shumë se kjo e fundit. Dardanët do të luajnë për të renditur sa më lart në grupin B dhe për të prishur punë spanjollëve. Ndaj Marça beson se mbrojtësi anësor Kashim Pasha Hadërgjonaj është rreziku më i madh i tyre. Hadërgjonaj më i rrezikshmi, përveç asisteve, futbollisti i skuadrës turke është më i rrezikshmi në aksionet e tij. Ai ka krijuar 6 raste shënimi në total, shkruajnë mediat spanjolle.